TV Mitrovica M1 televizioni Parship në rajonin e Mitrovicës. Mirë dita, më falni. Mirë dita. Inju shetit? Qa? Inju shetit? Po, më pa shumë shetë këtë ditur do. Më falni, jemi në të shumë për punë. Nuk kena punë. Shka punë. Si s'kene punë? Shka punë se shka klienta nuk... Po, po, për klienta më së mërzitit. Ti merëm më punë, klienta kishë sa dushë. Së shtaj problem? Djali mi nuk kena pun, absolutisht nuk kena pun, se edhe 5 vetë që i kam pas për i ty i kam hekë, se s'ki... I që ty rëti? Lokali s'mon hekë. I që ty rëti, merën mu, pun t'i sa këtë hekë. Pa të pun ti, a të punëtor. Ska pun. E, po merën mu, merën mu. Ta e fjallën që pun kime pas sëtë të dush. Pa kur fa problemi? Po s'ka klienta, mërë djali. Po, vinë klienta, ti merën mu në pun. Pun sa dush. A të pun? Hajde mu të provej. Tash. Hajde, për të dojnë. E shëf. Përëve zemë. Sëtëm. Që e më kje dhe bloqë. Njërejt. Fillojmë, shëf. A në asë ke fitur dhe? Filla pra, a këtë me fitur. Ska asë i një. Mirë më brëva, një shtërëdhët. Që e njërë? Në fali po kanë qenë Dakar më herë pak më dopt për ne, e... Ta shi marlo, s'ha kur problemi. Mirë mama, po të rëni? Zë shërëni? Po. Një pak kohë, një në në barë, të kosovësa, s'ha mëllë, një pizza, tjeza të shka? Po, s'ha problem. Shëf një këtu, kur të rëni? Po. Një tare basane? Po. Dy bira? U kry, urdani qëf, mirë mama, urdani, mirë sërëllët. Po, s'ka kuta problemi. Qëka? Po, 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 kemi, kemi, kemi tazë, tash sërëllët. Dë bire, një ven, shveps, po, u kry. Po, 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 pizën, shpeta, 5 minuta, nuk ka kuta problemi, po, ju? Aha, po. Edhe një ujtë sa, po, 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 kur fra problemi në poshtë, kur fra problemi në poshtë. Kishët. E, një minut, një minut, një minut, një minut, po, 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 po. Ju? Po, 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 e tash, dy bjera, një kohon, dhe ven, edhe një ujtë sa. Ju zoj? Kemi, është në zaj. Po, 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 kur fra problemi? Po? Po? Shëtë të duke shpejt, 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 po, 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 ne fali, ne fali, ne fali, po, kështë njerë të pas problemi, nuk është këta problemi. Ej, pa nuk di gjohesht të lovije malës për shumë gjohë. The Sport Video M1